O zemër, këtë xhupin ta laj unë. Po, i dhe për të larë. A ke diçka në për xhepa? Po se maj me po shife. Ore, ke ca letra me ngjyrë edhe me numra, të duhen? Po jo mi gruje qa letrash, po kapi idhi. Se i hedhun, pa merak. Faleminderit. Tani me që burri si donte, mora shampot nga Purity. Zemër, këtu që ke ti? Po, bohet. Ku ishe ti? Po mora pra o zemër produktet. Po lekët ku i gjete? Po si mëre ku i gjeta? A më the ato, të pyta, a i do këto letrat? Jo, më the, letra janë fundi e fundit. Edhe unë mora shampot. Po qa thu mi gotë, se qa thu se do i qoja ke dyqani? Si, mos mbërtit mu mëre, o, se the në Super Saiyan. Pa me shpirti jem, hajtë se kam feju me në shpije. Ua, me kë po flesh për me? Po më thrasa. Zemër! Po thret më duket ajo, po thret. Po, shpirt, po. Oh, mirë, vllahi, mirë, si mirë, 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 hajt. Me kë po flisje ti? Me kë po më trathon? Qa thu mi, qa thu, trathoj unë ty e, s'ka shansë, vdekt ajo plak, nuk trathoj unë ty me zemër. Aman, atë kokën e plakës tate ke bërë sikur me qenë ai top basketbolli, ë? Që kanë këto që për bërtasin, as pa nihe mirë. Po shpirti im, o e vetmja për mu, na këtë kartën e bankës, se më the e deshe me ble ato dy shampot dhe balsamin të Purity Cosmetic, që më the për ato flokat, merri dhe zemrës tate ato të ronjes, merri dhe atë lejlan për vete edhe janë rregull me mua. E po mbase e kam dëgjuar gabim pra zemër. S'ma do mendja të më tradhtosh, se s'ke arsye, po që Po normal me shpirt që ke dëgju gabim, ti e di që vetëm ty du. E kam të mirë dreqin, e kam të mirë, ka të tradhtoj, pa hajt ma. S'po vjen ky burri. Ha, erdhi. Po më shpirt, qa bone? Zemër, erdhi ti? Qa ke se s'më dukesh mirë? Nuk e di zemër, thjesht jam e shqetësuar sepse s'di çfarë dhurate të të bëj ty. Po, zemër, se do më bësh dhurat? Po qa dush më shpirt më bo? A, do me thënë dashke dhurat, nuk mjaftoj unë ty, dhurata më e bukur e jetës tënde. Se bëj shaka, bëj shaka. Po çfarë do të marr? Je shumë humoriste gruje, po për veten tate kujdesesh ti për flokët e tuaja. Edhe? Po, patjetër që do kujdesem zemër se s'do rri e shëmtuar për ty. Po, ha pra, po i që ke zjut. Merr në mu në një produkt, të ronjës për shembull, se pra ne bë maj kapele, më kanë ra lesh në tokë. Po, që je shejtan, je. Po, s'mbeso kush. Fiks, do të marr ato shampot e rënjes nga Purity Cosmetics, ato jeshilet. Fantastike. Po, shyqyr u kujtove i herë për mu. Jo, zemër, unë kujtohem gjithmonë për ty, po kam frikë se kur të bëhesh me flok pastaj mos të të shikojnë të tjerat. Mirë, shko mi merë që të marrë edhe i qiku në punë, që të bëhem me flok. Okej, super fare, lekët. Çfarë të bomi? Si, çfarë po bëj? Po iki nga shtëpia pra? Tu ik nga shtëpia, po çfarë tu ik nga shtëpia mi gru? Po iki se kam bërë një gabim. Rop, më ke tradhtu? Po qa tradhtume më, qa tradhtume tashi? Kam derdhur i qik shampon tate. Po, mirë më të zemër se pak e ke derdh besoj, apo jo? Do ta shikosh foton, mos u tremb, ë? Merë, shikoja. Qa thu timi, pak duket jo ty, unë rri punoj gjithë ditën, ti derdh dhe ka për ble shampo e derdh shampo? Hajde, po të ndihmoj edhe unë me rrobat. Një mos zemra jote ty, kapi futi aty edhe hec. Dil. Unë të kisha porositur disa shampo të tjera tek webi, domethënë për ato të rënjes që ti të kanë rënë lesh në tokë, por gjithsesi s'ka gjë. Merr dhe fint nga kopshi, mos i harro dhe jepi për të ngrënë. Po ba sot, qa ke më zemër, vetëm tu ankurri. Po si qa kam, si qa kam, po më bien shumë flokët. Po mirë më zemër, përdor ato shampot e Purity, shampot e balsamin, super produkte janë për rënien e flokut, ato jeshilet. Po që je i zgjuar o dreq. Kam thonë, je, nuk e di, je fantastik, kam parë dhe review të shumë të mira për ato. Po e bëj porosin tani direkte. Ore, një sekond, një sekond. Ti nga ke marrë vesh se ti s'ke probleme me rënien? Po më tregoi një shoqe te puna me zemër se kishte pas probleme me rënien e flokut, e kishte porosit këto edhe kishte zënë rahat me ato, ato përdorte gjithmonë tani. A një shoqe? Një shoqe? Po më shpirt kolegja e punës, po hanin bukë e na tregoi, jo vetëm mu, gjithëve. Ua, një shoqe. Qysh, tek, si një shoqe? Sa të porosish shampot dhe flasim për këtë shoqen. Mu desh e fola, o zot, më është me këtë tash. She ka bo për të rrujt mirë. Po, qa në të leshme, o gruje! Bo, na çmeni kjo më, o! Qa ke more që për te, çfarë ke? Po sjeri qa kam, shife gjithë të lesh, në banjë po, në divan po, qa bo kështu mi gru? Për lesh të ke more, po qa t'i bëj leshve? Ja, po futem te faqja e Purity, tek webi dhe po porosi shampo dhe balsamin kundër rënjes. Qa të bëj unë e shkreta tani? Mirë, mirë, ik tash i merr lekët edhe shko porositje te Purity ç'a do porosisje. Më merr dhe muja dy. Okej, zemër, nuk ishte nevoja të bërtisje, po marr lekët te kuleta jote dhe po i porosis. Të dua.